Arban Osmani komplimenton të dashurin dhe pranon, ai është më i miri. Arban Osmani është mjaft aktive në rrjetet sociale. Ajo publikon vazhdimisht foto nga veprimtaritë e përditshme të saj, gjë që nuk kalon pa u komentuar dhe pëlqyer nga ndjekësit e saj. Dhe së fundmi, moderatorja në llogarinë e saj ka ndarë disa foto ku ka zbuluar lukun me të cilin do të shfaqet për disa javë në ekran. Menjëherë pas këtij momenti fansat kanë lënë një sër komentesh duke komplimentuar për zgjedhjen e saj. Një prej komenteve më të spikatur ka qenë ai ku një prej ndjekësve i ka vënë në dukje faktin se Duarti e nxjerr gjithmonë shumë të bukur në foto. Nuk kam parë fotograf që të jap këtë shkëlqim të fytyrës përveç Eduard Grishaj. Mbaje gjithmonë afër. Ti Arbana i rreze që shkëlqen kudo dhe kurdo. Ishte komenti një prej ndjekësve, të cilit Arbana vendosi ti përgjigjet. Po, ai është më i miri, i shkruan Arbana më poshtë duke pohuar se Grishaj është një fotograf mjaft i zoti.